Përshëndetje, unë jam Rika Nikshi. Unë jam Marian Nikshi. Të shtundëm në të nëndishti në emisionin Oksigen në Klan Kosova, ku në dhe babi të të flasnin për projektin Rika 7 Summits. Me qëras me realizimin e këti projekti, unë jam po fram në mëri në Buqë që i kanë gjithë shpat në ardhë më të ata 7 kontineteve, para moshës 18 vjeqare. Edhe do të përgjigjim me pyetjeve të besimit. A ti e shkabone, Pavlok? Që dhe Pavlok, së shjeti. E, alës këmë pa burra ka 70 vjetë që ka shgazmorë. Mas 40 vjetë e ka marveshë në vrëzër. Shë! Shë! Ka të formës online në... Ha? Ha? Shë bo? Dandora?